nderuara dhe shumë të respektuara familje të dëshmorëve, të nderuar invalid dhe veteran të ushtrisë shtjelltare të Kosovës, të nderuar kryetari i komunës së Prizrenit Zotë Haskuka, të nderuar përfaqësues të klerit fetar, të nderuar përfaqësues të partive politike, të nderuar pranishëm. Me 14 vjetor të vitit 1998, në malet e Pashtrikut, u zhvillua njëra ndër betejat më të ashpra dhe më të përgjakshme të ushtrisë shtrimtare të Kosovës kundër forcave ushtarake serbe. Në këtë betejë morën pjesë 154 luftëtarë të ushtrisë shtrimtare të Kosovës kundrejt një force shumë të numërt dhe shumë të armatosur të një ushtrie kriminale serbe. Me 14 vjetor të vitit 1998, në epopeën e Pashtrikut, ranë heroikisht 21 ushtarë të ushtrisë shtrimtare të Kosovës për të mbetur përjetësisht në historinë më të lavdishme të Kosovës. Prandaj, sot jemi mbledhur për të përkujtuar atë epopeë të lavdishme që u zhvillua në natën në mes 13 dhe 14 vjetorit të vitit 1998. Në mesin e 21 dëshmorëve ishte edhe Muj Krasniqi, komandant Kapuçi. Muja, qysh në vitin 1990, ishte shënjestër e milicisë serbe dhe shërbimit të UBAS për aktivitetet që po i bënte edhe ilegale dhe kundër Jugosavisë, kur edhe ishte antërsuar dhe ishte në radhët e ushtrisë shtrimtare të Kosovës qysh herët. Prandaj, lavdia dhe përjetësimi i komandant Kapuçit është vetëfliimi dëshmor i lirisë. Dëshmorët që ranë në këtë betej, dua ti përmendi me radhë, ku marën shumë plakë disa nga ta edhe shpëtuan, kurse 21 ranë për të mazdej kërkur. Muj Krasniqi, Ali Krasniqi, Kadri Adema, Fadil Rashiti, Afrim Musliu, Selim Selimi, Arben Hyseni, Hafir Bajrami, Gjeladin Gjeladini, Ramadan Elshani, Astrid Bitushi, Gjevat Faqi, Beqir Gashi, Bekim Bitushi, Ilir Aslani, Arif Mëziu, Muhammed Dervishi, Suleiman Elshani, Bashkim Krasniqi, Isa Oluri, Enver Oluri, Qamil Oluri, Mevlan Hoxha, Qen Qenaj, Faton Gjulani, Gani Elshani, Gani Zogaj, Hysen Bojupi, Hazir Kryeziu, Luljeta Shala, Kadri Gashi, Naser Kelmendi, Agim Mëziu, Agron Mehmeti, Malic Karaqica, Veli Balazhi, Besim Qari, Hysni Kajtazi, Isa Morina, Mentor Beqiri dhe Arni Kudlovci. Lavdi dëshmorëve të kombit. Lavdi. Të ndëruar pjesëmarës, të këti të bimi për kujtimor, ushtria qirimtare Kosovës, po kush ka posë përgjësi? Do të dhëtë më kuptu, lufta UQK-s drejt, 140 burra që në fut, këta në fut, në një qëllim me qliru, lufën tole, për herë por në Kosovë, që është mashtru popli, ju këna rajt juve, që tu është ty kofini, në luft, në Romin, në krymë më i Krasniqin, qenë qenën. Urdhë i heroj qenë qenët, do të vazhdojmë si tradicionore të gjithë dëshmorë dhe të nërojmë, por pse keni zhjetë qenë qenën, se ka hinë atë karbonin e femila dropsit, vetë flinë, Ilan Skodës vetë flim, në Im Lozë vetë flim, edhe qenë qena në momentet në fundit ka bot vetë flim duke i morë 4 dy oficer edhe 2 shki në rriti. Do thot ka bot vetë vrosje në ishtë dëgjë. Respekt, lavdi dëshmorëve, kemi kujdes në vlera, kemi kujdes në thmi që kuj rritin po të rritin në një të vërtit. Qa e shatust dhe tjetësa? Lavdi dëshmorëve. Të ndëruara familje të dëshmorëve, veteran dhe invalid të ushtrisë shtrimtare të Kosovës. Është vështirë në këto momente të gjesh fjalë përballë tyre janë tyre herojve që ranë për lirinë e Kosovës.
me të vërtet slogani Liria ka emën, është Liria ka emën se a jemen jenë ta dëshmore, pra neve që kemi arsët të ndërojnë. Të gjithë ata të cilët mendojnë të përdosin ushtrin shlirimtarë, vlerët e luftës, se shajt e ushtrin shlirimtarë, e kanë një gabim, sepse për këtë Liri që sot ne gëzojmë, kemë dhonë shumë gjak, shumë mund, shumë sakrificë. Lavdi dëshmorëve të komit, nderë dhe respekt për gjithë shkrimtarët të luftës e ushtrinë shkrimtarët të Kosovës. Tani, nëse është i pranishëm, ftojmë kryetarin e komunës Prizrenit, zotin Haskuta, për fjalë rasti. Nëse nuk është... Nderuar familje të ndëshuarve, të nderuar veteran të ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Sot këtu jemi në 22 vjetore në rënjës heroike të 41 dëshmorve të cilët e thyen kufirin shqiptar, të cilët faktikisht në përmjet këtyre shtigjeve të liris furnizonin ushtrinë shlirimtare të Kosovës në armatim, po edhe me ushtar. Ata ranë për të mos vdekur kur. Sot më shumë se kur do t'i përkujtojmë ata, nga se sot UÇK-ja është në sulm, ose vlerat e saj apo sulmohen. Ushtria qëllimtare Kosovës ka qenë ushtri qëllimtare, ushtri e drejt, ushtri e cilja ka pas vërtytet më të larta njerëzore, dhe në atë aspekt vlerat e saja i qmojmë gjdo dit dhe i përkujtojmë gjdo dit. Pa marë parasysh që për ato janë kryuar gjyqe ndërkomtare, për të cilet kemi këndushtuar që nga fillimi dhe do të vazhdojmë të këndushtojmë, por vetë fakti që ushtria qëllimtare lindi nga populli dhe luftoj për qëllimin e Kosovës, pa e prekur asnje individ, asnje civil, po vetëm ushtrinë sërbe, tregon që do tjetë një shembul jo vetëm për shqiptarët, po për mbar botën se si luftohet për liri dhe pavarësi. Lavdi gjithë dëshmorëve të kombit, lavdi martirëve, lavdi të rëndëve këtu në këtë në shtegun e liris. Lavdi. Familjës dhe dëshmorëve, familjen qenë qenës, familjen në mujë krasnishën, pasërështë, i në valet, veteran, e së gjithë misafjërë. Përndet, unë jëmë të ata, sa po pak tje, pra shumë kështë atë une, pa dhëmë këtë amune. Ne e mjësitën e parë, pa arroja, që kemi fillu e dëtimin e kemi dhonë nga Shqipëria, që këtë rukë, këtë shtekë dhe të bonë, si është orë. Që është në ka hije, e va është të bëmë. Kjo është e kinirisë. Kësha se ka morë emën, ushtëria ka emën, këtu ka morë emën, para disa vjetë. Jo dje, para 20 vjetë ka morë emën. Edhe na ishëm pa eroja. Kemi kalu këtë bretë, kemi kalu këtë lukinë. Dikon 1000 metrë ma poshtë, kemi ranë pritë, kemi ranë betekë, edhe ka fillu beteja. Aty, ka vazhdo lukë të dikun da për një ore, dhere se arritëm një shpor shkijet për aty, arnikun. Me ne të shenë, edhe me jera sani, po pasë për e para vjehe, ishëm të reacion që i prishëm. Shumë vremë një këpani prejken që ka thonë, hasti ka thonë të bukë, mune nuk më bëzë bukë, kërkuj. Bukë ka thonë nëna jeme, ne kemi dhënë pluma, jo bukë. Si në shanë, posa që është historian, edhe përshon një shokë kolegë timin të sajdojë këtu, që e kanë përbosh, ne e kemë bosh që ne të tërgojmë, ku se historian e kanë bosh që të shkrujnë, dhe të qesim jetër, por ne e kemë bosh që tërgojmë për tëtën, e kemë bo një luftë, që mënyra e zhvillimit të këtyre luftime në këtu, nuk e ka bo asë kush në botë. E kemë bo një luft si zdo fyshek, zdo plum o shbart në djesë.
është pagu keneri me gjatë. Edhe ministri janë shkruan, thot shqyqani, thot toka, nuk është e dhramëve, nuk është e gjdukurve, nuk është e dhënuarve, nuk është e dhënuarve, por ne jemi të kësaj toke. Edhe ne në fakt kemi luftu për këtë tokë për arsye se ne jemi të sajnë. Politikan zoti Haskuka, zoti Smajli i Rauvecit, përfaqësues partive qëtë komunal në Prizren zoti Totaj, familjen dëruar se ka pas edhe artista, s'ka qenë vetëm luftëtar, zoti Gashi, zoti Qeriqi, shumë të tjerë që më shikoni dhe thoni pëse s'më përmeni në emrin, në emrë të tyre që s'po o kanë përmeni në emrat po kujtoj unë, se kishtë edhe luftëtar për te Kosovës dhe atje ku adeo shumë maj matë, treherë maj matë se Kosovë e sotshme, dhe që dha një kontribut më desh dhe të vogël që ne tjetojmë pak më të lirë. Shumë kisha pas dëshirë me të njoftë e me bisedu me ty, por ti gjithmonë ke qenë fjalë pak e vepra shumë. Të paktën, kjo është një nga virtytet e tua që më kanë mbetur në mendje nga ato që më ka treguar nana për ty. Dhe pikërisht këtë e vërtetove me veprën tënde. I dole zotat dheut që të pakt janë ata që kanë guximin si ty. Qysh në moshë të re të flijohen për atë dhe. Sa do që nuk më kujtohesh, sepse kam qenë shumë e vogël, të mbaj mend ty dhe kujtimet, jam e fat dhe krenare që isha fëmija i parë që të dhash titullin daj, dhe e vetmja që pate mundësin të njihje. Në pa mundësi që unë të njihja ty, e të rritësha me këshillat e bisedat me ty, së duhet mjaftohem nga ky monolog që po e bëj pran varit tënd, duke shikuar fotografin tënde. E sa herë që nga dhembja nuk mund të nxjerë fjalët, ngushëllohem me faktin që jam besa një heroj. Nga një herë ndalem dhe mendoj, a thua si do të ishte jeta me ty, cilat studime do t'i ndjekje, sepse e di që kesh qenë shumë i zoti në mësime. Pa dyshim që në namin dhe babadan do t'ishin krenar me ty, por ndryshen nga sot që pjesë e krenaris është edhe dhimbja dhe mali që kanë për ty. Daj, si çdo vit ne të vim pran, për të kujtuar ty dhe veprën tënde. Të gjithë jemi këtu, tani tek ti, por me një ndryshim se viteve tjera. Sot një lule, po mungon në varrin tënd. Sot në vizitën tënde, po mungon ajo që të dashti më shumë se vetën e saj. Ajo që u zgjua me mallin për ty, plot 20 vite. Ajo që jetoj çdo ditë duke kujtuar për qafimin e fundit që ti i dhe para se të nisëshe për në Shqipëri. Sot, nëna min nuk është këtu, duke të të prekur dhejun e duke folur me ty, ashtu si që bënde gjithmonë. Si kur çdo herë donë të të thoshte, birë shumë shpejt do të vite këti e do të bashkohemi në përjetësi. Për të ishte e vështirë të jeton të pa ty, por asë edhe një herë të vetme nuk ndaloj së qenur i krenare me ty. Pas 20 viteve krenari, vuajtje dhe dhimbje pa ty, Zoti e mori nga ne me shpresën që e ka bashkuar namshim me ty. Thonë që koha shëron plagët, por e vërteta është se koha nuk i shëron ato, por ne mësohemi t'jetojmë to. E për këto 22 vite, ne nuk u mësuam dot të jetojmë pa ty. Daj, na mungon në çdo fest, në çdo gëzim, në çdo dhimbje, në çdo përjetor, e malli dhe dhimbja për ty do të shuhet vetëm atëherë kur të vim tek ti. Lavdit gjithë dëshmorve. Dëshirat e mia së tretën kur, Shqiponja dy krenare në flamur, me emblem dhe plis të bardh, u që këja në pashtrik ka ardh. Jam i pari fisit dhe gjakut, në kryet vendit e në balto gjakut, në kryet konakut idea kombëtare, na është prek qështja shqiptare. Unë jam një zok që linda në has, dhe me zërin tim sot duat ju flas. O, atat lumt që edha njetën, o, atat lumt që e shkrin vetën,
që për mbret heven të parëve, që për ers e mbet shqiptarëve, dërë dhe në gjaku në të juftu, për si zogo të ishte këtu. Faleminderit dhe lavdi. Ose tu, po të po, qëta shenë bon qitë pëthej, a gjithë po?